Ani oj. Nuk të këcem ty, haro. A? Nuk të këcem ty, thua bashtu. Po s'kam, Ty s'kam. veç ma hek mu gojlen, mas mi u prish giftira vetëmi se kanë gjujt, më kanë krenu. Do me O, thonë na. ti e shën kongën teme edhe bën që bëtë shto. Obi. Tu i mo. Hajt. Qëta shvesh se kërset ka telefoni, Po vësa qënë ta për e shvesh. ndjekë. A, bre, si, a me, o, desh me fje që atëherë, bre, bo, mirë, kesh. E, që shtu së isha dhona. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 10, 10, 10, 3, 4, 5, 6, ha. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Anies, Anies. Ta gam mu diçka. Këta publiku e din që prej krejti njerëzve e i komojt gjithmonë dënimet, apo përten. Po, pozita jame është uguta pak fillimisht. Edhe pozita Së që... gutë e heq. Nalë me shabë të kazoj. Hajt, mas ne lamu të foli. Nalë, okej, ti fërë që kalur. Bënë të mëshërshëm drama dënimin se dhe menajmenti ka reagu për këtë farë punë dhe kam shumë jam shumë me dyshe përbes dëna me refuzu si dënëm Hiq dëshe as pak hajgore më bua, mas bobet ai shtoj dhe nona po atë mështini mi ndru dënimin, kam amikin giftera atë laqko. veç me ne pak Më pozitë pështun. kam veç me ne pozitën që dhe ndodhëm edhe Po, o, e una? Që e kom vlovin që bëhet nervës? Ti më shëgjë gjithë po pëse kësa këta vlasnia me së përbuna. Ej, Qysh? drama dënimit. Jo, dënimin s'po ta ndroj, po ngom, që nuk është me qysh pse api bani problem o vlla, ti e tu e bo problem, unë mënova që ki bo ti na i hartuar ko vlla. Nga Me na i live. jo, qëfar, nuk ndaj njëzë. Ma më zakoj nonën sa ajo është Ja, Lulu, ja. Fatera, Anjes, dhe gjëmë, aja është për një moshkull, është sa një matëllë, ta përgëptan, edhe mbit edhe valla për të thëmë drejtë edhe menajmenti, ta është gjënë të shkru edhe jënë të full në pjesën tjetër, në telefon, kam shumë këgja kritika dhe muna me shkaktu shumë probleme. Unë e kuptoj që mujmë në të aprish menajmenti, për nashtë adhe jetu rajt. Në falë që pëtë thamë, se nuk e ti. Pak, ka dalë një minut. Një minut. E ty të nalë telefoni 5 herë, po orza kërkush nuk tha i e të rajta, nuk i e të rajta. Unë Ti e mujtë... bëna screenshot, a ma kalëzën ti Po... mu me screenshot? Me ti... Shka me të kalëzu telefonatën që të fëll njëre? Që në telefoni me sa kryjtë, e të qikë. Apo mërë vesh, se më të e pota. Po nga më bresë nëjse, unë e vëqë tash nashta. O, Se, instant, okej, okay, s'pës ta qelim. Qëllë, ojnë sënë, qëllë. This Nick Pacoli is back. Qëllë. Falimderit për aeroplanin, nishje. Ti dhe telefoni. Ej, hajtë që ti rritë sash. Hajtë. A, hiq, po dërë me këqy bile Po nuk pak. bënë se nuk e lejanë se të edhe në qëfar pozitë jam, apo këpëtaj. Në dhe me botë fërë kështë bërnëm. Denëm shka dush për bëjë. Për me është pak jashtë. Jo, birë, nuk muj birë me të lonë se baloi shumë keqë edhe qëfar dënimi ko me të bu, ko më konë që se o vla, që mas ne mujnë apet menajmenti, shako lidhje o burë. Oj, jo, oj, të qikë, të fërk jo se në bëdën, shkër të shep jo se zdu së më nivel ljëllë, ta përgëm të A në, një kam, api hek mu edhe, steqat? jo se kam gjerime, po, shka pëmprekja një gjesht për heki. Gjomani të një matë arsëshëm. Po ti mërë vetëm tha bën twerk edhe pse të kom thonë mos bë twerk, ku ka një mësim shtim u përla me ty o vla. Jo, mos e sëmë Hajde përlo. bën ofert. Dhe gjam, jo sëmë përlo shme mu heqë fillimisht. Apo këmë tanë?
Tash thjesht pak ma kujdes më se i live. Unë po të flas që nuk dalë, po kupton, kum hub me faqe të bosh. Të njëjtën e kam marrë dënimin të kësaj herë s'po du më mund. Vllau, shkon të shet çështë. As ti si hungër ullet edhe i na zarra zarra. Unë e vullet i hon nga vlo, këto pi bërë këtë sunë në të. Ullet e mamë zaba, 3-4 i hungër. Nadës, me gjithë respektin që e kam, po mje keq për refuzoj dënimin. Është kam një bunë në njëzve që mi shajtë ti mu pedera dhe i qëtash? Nuk i shojtë a pedera, jo është pak mësë jep kohje. Dhe gjam. Njës një në kënë këtu e kanë po, a pedera. Nga mu, pedera jo. Po, nga. Nga, fjolla peder nuk ka dojnë. Ta fi bon problem. Oj qik, oj qik. Fjolla peder, fjollin peder nuk e kom përdur në raport për ta. Thash ma shumë për lakmuj në mu. Në shta komente mu kam përzim, po. Ja, komente, se nuk e ofendoj kërko nështë, dhe respekta. Okay. Po në komente ke ledu. A unë thash, unë vesh të nguta, pas ata ma shumë mu përdojnë të nash pëllak mujnë mu në posë. A për në më kalzu mu gifterat, sa po arre i kanë shpenzu. E, o gifterat e me. O ku e di mërë e të si ka mirë? Njës më në më kalzu gifterat, që ka përdojnë me giftera, po du me folë vlo, se ma fitun të në këtë lojë, më s'po hajkara. O, shpash. Nga një, unë e ngëmë se unë ta kisha falë, të e din hiq se s'kisha në bukë. E, nga mu, nga mu, ojqik, vestuj denimin pëndrojnë. Qëfar denimi pësu ti që është për me ta apalë ty që të sanë? Bo ma një denim, një denim tjetër. Nëse në dojë përshem. Njërës? A mëni me full krejt, a mëni me full krejt, se du nga mjë vetë krejtve, nësës... Po, lebre krejve, se si jetu i mojë zgjedhjet, mësë më shërdo, dhe ati gifterat matë majtë u ja për androjmë dënimin. Që ata dhe, që ata gifterat, që ata gifterat, jo krejt, jo krejt. O, më thashtë që përdo mjë në përshpijat krejt? Jo, jo, ganin. A i ganin, të vetë e vojnë e problem valoj, se së të kishtonë kërkush kur gjopë. Qka pëthu një njërës? Po kësë se pas ka, asni dënim se pas ka ndruë dhe krejti kanë thonë me bo twerkën dhe ka besu që për hup. Kastrioti pëthët më lënë brek. Ja, ja, dhe është jashtë e titë. A pisha që giftirat e me jë ndalë, po nuk e din ashtë adhe jënë këtu shpëdojnë me folë si ma herët? Ani të falë më në më dyne. Ane... To zamën. Panderit nëtë. Nëtë është vajzë dhe mborë. Bëhë të me... Ej, ej. Si kunë gjatë i mua dhe po ta se a? Vajzë dhe mborë? Si ajo kunë nga? Po shakur onë. E me te e shamullar? Mamo nëtë, mos jam i fëtëm. Njesën e mojë dënimin. Ja, ja, mos lëjko që të është. Mama, oj, oj, ti shi, mama, aje më i mirë zjetë pas ka kopë gjumi. Mose, kam nimi vetë. Ja, më bosit, më bosit, më bosit. Alo është me tesha, dhe për që të një më më kithonë. Oj, qik, më ngam, jam i fëtëft. Jam i fëtëft, nuk po mëj. Po tash. Po, kur? Në më më shumë këve mu. Pasha Allah. Amo jone, më kam adapter. A nga? Hej. Haj që denim, Armen Fandirit. Lema denim me pi një cigare dhe një kuakull. Gane, nga. Mëse të prët lutëm, se qëra. Do me thonë, spodiv, një denim që e hupe, shumë burë ashe hupe o vlasë, po di mo ma ketë, që gjithi ki ma i dënimet edhe gjithëm ki thonë bën e laju me tesha, bën twerk e krejt, tash pëm thu, jo këta, jo jem ftof, jo kse, jo asetja. A i gara unë dënimet që mi kjo optimu, po t'i thamë.
Qef është një minutë. Pret një sekundë. Qale. Njërë të faleminderit, ta mundi me më kallëzu që shenë e të një në procesë. Vesh një sekundë, qëre. Njërë të me. Qëre, ej, qëre. Po? Qëre, nuk ka ujnë, ma rënë fejzë. Që Qysh? Ta dëshmëj dhe më banë, ja? Jo, pra më së papërët se sana. Po që? Qëre. Së është ora 2.48, dhe nuk ka dherë një pasë më në gjithë. Të nuk ko problem, minimum me ju mlon 20 herë, edhe për të betona, vesh ke jashtë etikës pak, se nuk i ka hije një moshkullit ashtu, se për ndryshe isha lo. Jo, moshkullit i ka hije. Ja, nuk i ka hije, valla moshkullit. Jo, vla, i ka hije njerët gjallë që e ka po e zotin e botë, qështë i vjen ati me bo për munilun tërë. Në më falë, se s'po du me të qitë keqë, po më sase, më zbani të si sana, më s'pare, e twerk marë me bo, se unë e kisha bot, kisha hup, edhe bëj edhe për qef, pa dëni me heq, edhe një moshë nëse bën, së shkullgju, kam bo super artista twerk o vlashka. O, po, be, po, më unë, mu, së di, mu, më lesit në shpija më njëherë me bo, se sana. Se me në bo, pa që më bëdallisë. A më dhe, në, jo, zbesoj që të thojnë në isan. Zbesoj se ti ke sy tabu, je shku, je bo si femen, mu më ka pëlqy ta përmena atëherë në live, më ka pëlqy shumë, shka ti bo. Pëlqy shumë, në, po, gëm, ajo kënë një mesaj dhe, unë një bo si femen për një arsye shumë të fort. A ne, dhe qëto është një arsye shumë të fort, se njërës të lotë kanë mujtë, Pur, është me një lojt që e hi që sa me lujt për ditë e nëra dhejt hen me lujt. Po, më ngëm, po. Kretë në regull. Për në ditë njërës. Asha zotin problem, të vërë të së mëjnë me bu. Po, anë i lojt me lujt, asë që shënë kushe në ali ujën, zla. Të një nëjë. Lojt me të isha. Po, asha Allahun në kohë. Allahun të abuna, be. Shka pësuni për njërës, nuk zbanë vërë që shto. Po njëherë njëtë, betja bëjë dhonë, njëherë njëtë, nuk u pajtova me biso. Bash me mu që sot, ma keni prishën e dita e treta, e kam njënga një. O. Dita e treta që jënë të lujtë, a disa dënimin dhe androva që shto për njërës të martë keqë. A dhe nga denimin, a denimin që më allo me dojnë me bërtit, ne atë skushit. Po? A dajtë amon. Aja shme letë. Jo, vëllë, nuk e letë me bërtit. Jo, se ka shkulloj e fort, ka ne, mësë bajkara, të lutan. Po, hajde me mosë në gjykota Strasburgi, në zdo një gjevob, mo. Gjo më një denim, ata këpës një gjithë, shka për dënë. Po, vëllë, pak ma herët, bre thash që si ndrejt denimet edhe e bona këtë denim që kom tënë se pëj, Qka me bu di shka interesant, di shka të fort, hajdi njës, di shka që nuk ju shkan mundit dëm njësve. Dhe i dojnë në spuqës të pillojve të shëmojt e dënimit, nënës, nënës fort. A i dojnë e pillojve të shëmojt e dënimit. Unë spuqës pra, viç pësa për përmenti, heq pa se kur gjo, nesër, ja thiri 2-3 numra dhe ju bëj që atë dënim, për që ma ka nimu. Unë e po ata problem më shku të gjysh, jam i marë telefonin edhe shkova e mora telefonin. Mas ne pëse s'ka bu private number, e thiri me numër të amin për që të lodhë nga pratë punë. A, në adisha të ne i pas kemi dënim bërgj, e dhe... A, ga ne, bre burë, kuku. Jem, zara. Hajde, të këto më një dënim. Se këto mas jem lodhë shumë, s'kom fjetë që t'pide. Hajde, mësë më bëqë si tripa veç, bën më ferë, t'lutam. A i gore për bëj, bëj, shik, a i gore për bëj. E nuk e di ona, se me nonën bashkë kesh nërvës. Ma nëse t'kallëm. Apo lo është me tomëll, kështu më vëqë mi dërë tomëllin. Mëse seksualizë këtë farkuna. Gjë bëndë këpë seksualizë, joj ti shprej, pret. Që me tomër për lona. Ata loj vesh kryt, bile. Me lip kostën koj shqipër, një ma e keni që si sa në më... Prit, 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 vëq pak, që ka pëthu një giftera, vla?
Që vesh nga vesh Nisan më Sahara, deri në ora 12 isha shku. Po që ta është me morë vlavi në ora 3 notës, përri me me morë, apo guptan, është budalaki, i thëmë ku je një sjaran këtë vakë, le më me mihi i të hujë, që të në pak Shka me vetë, bu. nëse jam gazetorë, apo guptan, nuk më lejën, e ti ka bashkë. A përden, me orë dhe 12 notës në netë, edhe të ti për shembol, me orë të kush me tonë e kam një challenge, po 3 notës pasha Eti lojë, kanë këqyre para lojës o vla. Si unë për shembull që kom thonë nuk bëj twerk, edhe mas ne i thash bëj twerk, edhe kisha bëj twerk, po edhe ti mundesh me bëj twerk, unë s'po të thamë o vla që u bënë super sexy edhe drejtë edhe o vla. Po kap, bëm twerk, qka që? Ose një qikë të shku këmë të bukë Ta se shti s'po mu, do a i mindru vëjrejt e fjallën, dhe që qështu. dhe mu po do më mështi mindru fjallën, për që s'po do më ti më shku mindru Për fjallën. qëre nga, kam, për hi për qesë në kryvë që tënë, edhe nimi nesën me kësmet për loja tjera, matë moja, Allah o truj ty dhe gjemotin tënë që ma mbru denimin, fajnë njërë. A? Pa, pa. Shka një të thonë pra? Edhe në trop. Bile që ta bënë të aman. Bol, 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 se të skonë që në mësë.